me hark, një nga disiplinat sportive që në fakt është në zhdukje dhe patjetër ka vetëm një qëllim, goditja e shënjestrës. Në fakt sot do të shohim nga afër një profesionist që di ta bëjmë më së miri. Ndjekim insertin, rikthehemi pas pak. Shikues, sipas ditës, unë kam kënaqësinë sot të intervistoj një sportiste, një sporti shumë të rrallë këtu në Shqipëri. Bëhet fjalë për Jürgen Hoxha. Jürgen, përshëndetje. Faleminderit që je pjesë e intervistës tonë sot dhe që performove këtë gjuajtje me hark kaq të bukur. Faleminderit juve për ftesën. Megjithatë, është shumë interesante fakti që ti je ndër të vetmit sportist, nuk po them i vetmi ti, ka edhe të tjerë, por ndër më të njohurit, të cilët gjuajnë me harqe. Po, është një sport i veçantë, mund të them që është privilegj. Sepse në radhë parë ti përfaqëso kombin tënd, por mund të them për këtë sport që është një sport ose një disiplinë që jemi njohur që në vogëli. Dhe faktikisht unë dua të të pyes si ka lindur ky pasion i jot i madh, ku je njohur në fillim me harqet, me harkun e shigjetës? Mund të them që fal programit të Komitetit Olimpik Kombëtar dhe Solidaritetit Olimpik Ndërkombëtar krijohet një projekt për krijimin e këtij sporti në Shqipëri. Ku për të parë merren student nga Universiteti i Sporteve, duke qenë se kanë një background më sportiv dhe janë më të gatshëm për të ngritur këtë sport. Në rastin tëm, ti sa vjeç ke qenë? Në rastin tim un kam qenë 22 vjeç, kur plot bën 5 vite me shoqatën shqiptare të Harkut dhe kemi arritur këto rezultate ku jemi sot. Në fillimet e tua, cilat kanë qenë stërvitjet e para që ti ke ndërmarr që të bëhesh i profesionist? E filluam me dëshirën për të bërë trajner. Mbaruam licencën niveli parë nga Federata Botërore, por mendova ta bëjmë pak më atraktive, më argëtuese për mua dhe më sfiduese për më tepër, duke u bërë sportist. Fillova me stërvitjen, lash me një anë shumë punë, u fokusova, themi me orare zgjatura. Kam përshtypjen se është një sport që kërkon një punë intensive, qoftë fizike, por edhe mendore, apo jo? Patjetër, kjo është një ndër sekretet e të qenurit harketar dhe të jesh për më tepër i suksesshëm në këtë disiplinë sportive. Ti në fillimet e tua ke qenë student i Universitetit të Sporteve. Po. Dhe çfarë ishte, le të themi, ajo që ti ishte isha më profesionist në atë pikë? Të themi të studiosh në Universitetin e Sporteve nuk do të thotë jesh profesionist në një disiplinë sportive, por duke prekur gjitha disiplinat sportive, ne ose unë gjeta një interes më të madh në disiplinën e harkut. E kuptoj. Unë personalisht nuk jam shumë e informuar për sa i përket punës fizike që duhet të kryej një person për sa i përket këtij sporti. A mund ta tregosh pak më gjerësisht mbi këtë? Mund të them që një sportist elitar i duhet patjetër 2 orë të realizojë në palestër, ushtrime fizike dhe më pas rreth 4 orë në ushtrime teknike nëpërmjet harkut. Në natyrë ose pjesë brendshme në ndonjë palestër. Po përsa i përket shënjestrës, si funksionon kjo pjesë? Duhet kesh një sytë mpret? Është diçka që stërvitet, është e lindur? Në këtë disiplinë themi që është 10% e gjithë ngarkesës ose punës së një harktari është shënjestrë nëpërmjet syrit. Çdo gjë një harktar mund të godasë edhe pa shënjestrën ose edhe me sy mbyllur, le të themi. Sepse është aftësi ose një energji kinetike që lidhet nëpërmjet muskujve, duke filluar që nga këmba deri tek qafa. Kam përshtypjen se është edhe memoria e muskujve. Absolutisht, ajo është një gjë shumë e rëndësishme, sidomos për sportistët, kur kanë një periudhë të cilën ata e lënë dhe futen përsëri në këtë sport. Ti futemi pak temës së veglës tënde të punës, harkut. A mund na shpjegosh pak me detaje cilat janë elementet kryesorë, se si funksionojnë ato? Mund të them që një hark amator përbëhet nga materiali druri, por në këtë rastin tim, duke qenë se është hark profesional, kemi të bëjmë me materialet më sofistikuara, e cila përbëhet pjesa qëndrore, kryesore, themi është karbon,
gjithashtu dhe krahat të kthyeshëm janë material nanomax carbon, cilësisë më të lartë. Ajo përbëhet gjithashtu nga stabilizatorët, të cilët shërbejnë për stabilizimin e drillëve, sepse mund të kemi erë, mund të kemi ndodhje të ndryshme sepse gjuajmë jashtë edhe çfarë nuk pritet. Kjo besoj se është forma bazike e një harku. Kjo është një hark i kthyeshëm. Po gjatë stërvitjeve të tua, kam përshtypjen se nuk është e lehtë të gjesh një pozicion ku ti të kryesh stërvitje për ditë, si a del? Është e vërtetë në qytet sidomos është shumë e vështirë. Jemi detyruar gjejm ambiente private ose stërvitemi individualisht, ku të gjejm me miq dhe me shok vend të caktuar. Po, duke mos përbërë gjithashtu dhe rrezik. Patjetër. Të ka ndodhur që ndonjë rast ku ju keni gjuajtur gjithë. Duke qenë se jam dhe trajner, kam dhe një përgjegjësi në atë diplomë që kam, nuk ka ndodhur. Si trajner, ti je duke stërvitur momentalisht të ri? Po, aktualisht kam një klub privat, i cili quhet Iliria Archery. Kam student nxënës të mi. Dhe ata janë me premisa, por që me thënë drejtën duhet edhe një mbështetje akoma më e madhe edhe nga organet ose institucionet shtetërore për këtë disiplinë. Në fakt le të ndalojmë pak te kjo pjesa, se kam përshtypjen se është një pikë që duhet prekur. Ti si sportist ke marr pjesë në shumë kompeticione. E ke ndjerë ndonjëherë mbështetjen e institucioneve, organeve përkatëse? Unë them e vetmi mbështetje në të gjitha turnet ndërkombëtare, lojrat europiane, arritja deri në lojrat europiane ka qenë vetëm fal Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, që nëpërmjet fondeve ose themi mundësitë që ka pasur, më ka ndihmuar. Por që nga shteti nuk kam pasur asnjë ndihmë. Kam përshtypjen se një sportist detyrohet që të gjitha kostot i mbajë nga xhepi. Absolutisht. Mund të them që jo vetëm në këtë disiplinë sportive, por edhe në shumë disiplina sportive sportisti paguan çdo gjë vetë. A mund ta tregosh disa nga kompeticionet ku ti ke marrë pjesë? Për herë të parë kemi marrë pjesë në 2018 në lojrat mezetare, Spanjë. Ai ishte një emocion në vete sepse ishte era parë të prezantoja kombin. Më pas kampionat botor post-europiane, ku arrita të marrë rekordin kombëtar sot me 592 pikë në Rumani, kur fal këtij rekordi dhe këtij rezultati të mirë, unë marr një pjesëmarrje në lojrat europiane që u zhvilluan vitin e kaluar në Bielorusi, Minsk 2019. Kjo është arritja më e madhe sot për sot në këtë disiplinë sportive. Por që aktualisht ne jemi shpresë për lojrat olimpike Tokyo 2021. Pra ti je duke u stërvitur momentalisht për to? Me vështirësitë mbas Covidit. Me të thotë, ti si po ja del momentalisht për të trajnuar për lojrat olimpike të 2021-shit? Të vërtetën, vështirësitë ekzistojnë, por që fal një projekti të ri të Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, jepet një fond për një vit për sportistët ose për shpresë për Olimpiadën 2021. Që do të thonë një fond që edhe nëse ti nuk merr pjesë, prapë do ta kesh. Një fond i cili fokusohet në projektin e federatës son, për stërvitjen, në kontrol të vazhdueshëm nga stafi i tyre dhe sigurisht që me shpresën për të kualifikuar për rezultatet e Tokios. Jurgen, ti jemi realist, një sportist, si a del që të marrë të ardhura financiare? Si a del? Fatkesishtu në Shqipëri, një sportist duhet punoj, një ose dy punë, dhe të fokusohet, të themi, 3 orë në stërvitje, nuk mund të quash sportist, sepse një sportist elitari duhet më së parti 8 orë fokusim në ditë. Ti momentalisht çfarë je duke punuar? Aktualisht un jam trajner fitnessi, gjithashtu dhe pedagog pranë Universitetit të Sporteve Tiranës. Dhe mund të them që është e vështirë, sepse ndonjëherë më duhet, siç është ky vit përpara, më duhet të sakrifikoj të dy punësimet për të marrë një rezultat në shigjetari. Dhe automatikisht kam përshtypjen që pasioni fillon edhe vije, zbehet. Absolutisht, në momentin që ne nuk kemi suportet e duhura, pasioni ngelet pasion dhe zbehet çdo gjë. Të ka ndodhur. Nuk po them të ka ndodhur më shumë se ke punuar ndonjëherë nëpërmjet harkut, ke marrë të ardhurat financiare nëpërmjet harkut? Jo, mund të them që çdo gjë ka qenë me të ardhurat e mia personale. I vetmi fond ose i vetmi ardhur ka qenë fal këtij projektit dhe asgjë më tepër. Përsa i përket shpenzimeve, kostove që ka një hark, mund të na bësh ndoshta një përllogaritje mesatare? Në momentin që njerëzit duan të futen në këtë disiplinë në mënyrë profesionale, atëherë ata duhet bën gati të kenë të paktën $3,000 me vete. Minimalisht. Patjetër. E pastaj mos flasim për të ardhurat për mirëmbajtjen. Absolutisht. Akoma vazhdon dhe më shumë.
A mund na shpjegosh të lutem për sa I përket sportistit të harkut, si ndahet në kategori, gjuajtjet, nivele të ndryshme të gjuajtjes, anën teorike të gjithë? Mund them që kategoritë janë rekërv, hark I kthyeshëm, siç marr pjesë unë, individuale, mund të jesh edhe në skuadër, në 3 persona, plus 21. Disiplina tjetër është crossbow, kemi një hark gjysmë mekanik, themi, e cila është në disiplinën maksimale 50 metra, ku aktualisht në Shqipëri nuk është se kemi sportist të tillë, sepse shumica e harketarëve fokusohen në sfidën e vërtetë, siç është ky hark imi. E këtu. Jurgen, a mund të thuash se ke një person I cili të ka shtyrë drejt të sportit, ndoshta një idhull, ndoshta një motivues, apo ka qenë gjitha e jotja? Mund të them, gjithçka ka nisur nga vetja ime, por që pa mbështetjen e personave të afërm, familja apo rrjeti I ngushtë shoqëror, nuk mund të isha sot këtu. E kuptoj. Po prindrit specifikisht kanë qenë dakord që ti ta vazhdoje harkun? Absolutisht, ata që janë gjithmonë dakord në hapat e mi dhe siç është edhe ky sport I bukur, por dhe me shumë vështirësi. Besoj se në rrethin tënd shoqëror ti je ndër më interesantët apo jo? Hym tek personat interesant, sepse bëjmë gjëra të veçanta. Që në rrethin ton, themi, nuk është hasur më përpara. E vërtet, po a e shef interesin tek personat e komunitetit në të cilën rrethohesh? Mund të them që sporti I harkut është shumë interesant, sepse gjë vend kudo për të futur, qoftë në festa apo organizime të ndryshme. E kuptoj, po të dua unë për shembull ta të gjuaj një shigjet. Mendon se do ja dal? Me harkun tim është e vështirë, por me një hark më thjesht, trajnues, po. Në mbyllje të intervistës do doja të të pyesja nëse ke një mesazh për të gjithë ata që ndjekin disiplinën e harkut, për të rinj që do donin ndoshta që të bëheshin sportist pikërisht në këtë disiplinë. Atëherë mesazhi që unë dua të jap të rinjve, dua t'u them që rrugët kashtë mos ngurren, vazhdojnë të luftojnë dhe një mesazh tjetër për institucionet sportive që të mbështeten akoma dhe më shumë sportistët, jo vetëm disiplinën time, por të gjithë sportistët kombëtar. Faleminderit. Unë gëzohem kur shoh njerëz si puna jote Jurgen dhe njëkohësisht më vjen vërtet shumë keq kur dëgjoj dhe situata të tilla. Megjithatë, shikues të pasdites, ne po e mbyllim intervistën tonë këtu, bashkë do të shihemi një herë tjetër. Mirpafshim.